Unë ju siguroj një gjë. Vlerësimin e punës tuaj këtu. Vlerësimin e produktit bujësor të zonës. Do t'ju siguroj lidhjen e produktit me Durrësin. Do t'ju siguroj që për ditë të dini se sa është çmimi i produkteve që mos jeni pre e tregtarëve që fitojnë më shumë se sa ju që vetë prodhoni. Do t'ju sigurojmë që subvencioni do shkojë tek prodhuesi, jo tek tregtari. Do bëj çdo gjë që t'ia vlejt merresh me bujqësi. Në gjithë eksperiencën time, Ministrinë e Integrimit, europianët thonin një gjë: investoni në bujqësi, investoni në bujqësi. E keni mrekulli bujqësin. Në takimin që kandidatja për bashkinë e Durrësit Grida Duma pati me banorët e Manzës, u njohë edhe me shqetësimin e faturave të energjisë. Dritat i kanë çuar në tavan. Çfarë do bëjmë me 200.000 lekë në muaj? Vetëm ke energji elektrike, e thaja, zoja, po duk, i dulli derim kërët. I në qitë gjithë më të më burqë. Në emër të të drejtave të qytetarve, unë kam deklaruar që do të hapë departamentin e mbrojtjes ligjore tuaj. Deri në 2017, kur verdikti tjeti plot për ulljen e çmimit të energjisë, atë që sa arrin tani, qytetarët e bashkisë Durrësit do kenë mbrojtje ligjore ndaj abuzimeve në fatura. Do jenë 5 zyra të mëdha që ju do të trokisni dhe do dini si të mbroheni, se sot nuk dini si të mbroheni. Njëkohësisht kandidatja e djathtë u shpreh se do të marrë zgjidhje dhe problemi i ujit të pishëm, falë dhe mbështetjes së Bankës Botërore. Kemi një fond miratuar, është një lajm shumë i mirë që 80 ca kusur milion euro më në fund do zgjidhet një herë mirë projekti i ujit. Sepse një nga gjërat që nuk duam më të dëgjoj është që qytetar 3000 vjeçar afër detit nuk kanë ujë dhe do kemi ujë që në planin e parë të emergjencës.